Një nga poezitë e vjetra të miat, që unë e kam më për zemër, është një poezi që e kam shkruar në 2022 ndoshta, për ditëlindjen e një shoqe me cilën unë u bë vite që nuk kam më kontakt, dhe është shoqe fëmijërie. Kështu që të gjithë ata që kanë humbur kontaktin me një shok shumë të dashur, ndoshta mund ta ndjejnë këtë poezi. Një humbje dekade, një ndjesi çjerrëse dhe therëse, më e keqe madje se humbja e dashurisë së përjetshme. I mban mend ditëlindjen, të qeshurën, zërin, e mban mend dreqin të tërin, shenjën e horoskopit, bluzën e preferuar dhe ato qindra filma që të ka treguar. I mban mend prindërit si të ishin të tutë, aromën e shtëpisë, pemët e zerdelisë që bashkë i keni shkund. Shok i fëmijërisë, shenjën në trup ta mbaj mend, me sy mbyllur e gjej si vend. Unë isha aty kur u rrëzove, kur qeshëm me të madhe dhe kur vidhnim portokalle. Shok i besnikërisë. I mbaj mend sekretet, mbaj mend emrat, datat, çdo gjë që më ke thënë e mbaj për vete. Kam akoma shapkat që i blem njësoj, tani blej rroba dhe veç vetes ia tregoj. Unë të di ty gropëzën në mjekër dhe ti më di mua gjithë gropat në sedër. Shok i shtrenjtë, shok që më nuk vjen. Mami më pyet akoma për ty. Më kërkon foto, bëhet dhe merak. Më pyet, po a keni fol ndopak? Unë të di ty gjithë sendet që me mua i ke blerë, gjithë lotët që me mua i ke derdh. Humbje dekade. Bashkë nuk pimë më kafe, nuk qajmë më halle. Po unë të di ty ëndrrat e fëmijërisë dhe çdo natë shpresoj që mëngjesi të të ndrisë. Ndoshta edhe shijet të kanë ndryshuar, nuk të pëlqejnë më bjondët syshkruar.